Mirë, po ka të atillë që thojnë se e ka një farë lloj konotacioni politik krejt ky debat. A ka në të vërtet një lloj konotacioni të tillë? A ka tendenca të tilla që ndërlidhen me ndërmarrje pse jo dhe politike? Pyetja shumë e mirë, a ke pa, kur flasim për politikën, zakonisht fjalës politik ja ngarkojmë një farë lloj kuptimi që në thelbi mbart një farë lloj negativiteti. Gjithçka është politik. Politik është dhe bashkëbisedimi ynë në një farë mënyrë është politik, se po i çojmë një mesazh teleshikuesve këtu. Politika jo detyrimisht duhet me qenë ajo e ngarkumja negativisht, si një farë lloj kuptimi thelbësor. Mundet me qenë dhe politikë pozitive. Shumë njerëz e kontestojnë standardin e kohës të komunizmit, bash pse ish politik, edhe pse ish politik që me qenë se elita komuniste ish krejtësisht prej jugut, po thamë, atëherë edhe standardi uan-uanej edhe shkoj, edhe pse kish një tjetër nisje standardi në kohën e Shqipnisë, parë, me thonë, të pavarësimit, para komunizmit. Nëse ndjekim një politik, ajo politik duhet me qenë politik gjithëpërfshirëse, politika më e mirë, politika ku njerëzit nuk ndihen si kur, tash po bëhet politik për me u andu këndej standardi, e jo me u andu këndej, andej. Nëse që tash ecim në për atë vijën e mesme, njerëzit e shojnë që edhe po përfshihen, edhe po përfshinë. Kjo është politika më e shëndetshme, edhe mendoj që nëse kishim me orientu se edhe në gjuhësi i quajnë politikë gjuhësore quhet. Politikë gjuhësore quhet ajo që është vendimi për mi dhënë një orientim standardit. Kjo politikë gjuhësore tash e tutje me qenë politika gjithëpërfshirëse, mos me qenë më politika e anume. Kur tjetë politika gjithëpërfshirëse, ajo na e jep edhe atë vektorin e orientimit të standardit. Ndryshimet në standard nuk duhen me ardhë për hir të ndryshimeve sa për sy e faqe. Ndryshimet duhen me qenë pikrisht për shkak të gjithë përfshirjes, për me pa njerëzit me qenë matë përfshim, me pa standardin si kur një farloj që tash përplotësimi të varjetetit arketipal që emsojnë në shpije, në lagje, në fillimin e jetës tyne, e jo diçka që u ashkund këtë dhe ju jep një varietet krejt tjetër, se ma fështirë ashtu bëhat me nëzonë. Nëse ndjekim këtë vloj politike, atëre kemi vunë në binar të duhun jo veç Shqipën për sot, po për jetë e matë.